dhe rrafshin edhe kodrat edhe malet edhe lumejt, keq ka ka. Në qovë se në këtë hartë nuk përmenë në diqka, është hartë e mangët. Dhe rjedhe i bësh nga kjo mangësi pastaj, do të vjen edhe devijimi në orientimin këtë qytetë. Ka se në qovë se në këtë hartë nuk përmenë në lumi, ti e shë bardha ty, s'ka lumi. Dhe ti me nëse s'ka kurqë, ki mundësi nga pakudesia me ranë lumi. Pse? Pse harta s'ka përmenë krejtë që ka konë qytetë. A ne kush dhe me kutu fejnë drejt, kush të i parë është që të hynë fejnë komplet, jo hyrje selektive. Si kërse dhe sëtë Allahu Gjellë dhe Ogala, u të khullu fisil një kafe, hynë në fejnë Allahu të komplet, duhet që qëtë sen që është e fejnë, ta përmim si të fejnë, pa më varësish pasaj, a është e madhe, a është e vogël, e rëndësishme, e përëndësishme, kjo është im tjetër. Por esenciale është që kush dhe me kuptu drejt fejnë e Zotit. Islamin do me debatu për fejnë drejt, kusht i parë është që të gjitha ato që feja i ka përmen, duhet të jenë prezente në hartën tonë. Nga se fatkeqësisht, ka nga muslimant që kanë qasje selektive ndaj fesë Allah Gjallahu Ala. Një qështje është e fesë, pa më bërësisht është e vogële, është e madhe, është e fesë. Dhe për shkak të dështimin këtë hartë, ai thotë, kjo s'ka gale, e përjashton për fesë. E pasaj kur vjen dikush me praktiku, i doket se u dal për fesë. Nuk është problemi atij që po bën diçka të vogël, po është problemi i këtij që në hartën e tij se ka qenë atë çka duhet. Kjo besoj që është shumë e qartë. Andaj, a praktikanti, a nuk e praktikanti, a është e madhe, a është e vogël, kjo është problem pasaj tjetër. I po esenca dhe baza është që në hartën orientimit të në fetar duhet të jenë prezente të gjitha ato që janë burim. Do në burimi i formimit të hartës është Prishtina, apo pa më varësisht të jatë pëlqen filen rrugë, apo të pëlqen filen banese, kjo s'ka të bëjmë me hartën. Ti mund është më shmira asajtë kjo problemet, i po në hartë duhet me konë evidente. Kjo është kushti i parë, i cili pastaj garanton kuptimin e drejtë të fesë. Në qovë se ne në hartë në kuptimit të fesë tojë bëjmë përjashtime, bëjmë selektime, atër vjedhemi shpeksaj pastaj do të vinë edhe të vijimet, mëspajtimet, përqarit e ndryshme në mes të muslimanëve. Kjo është kushti i parë. Kushti i dytë i kësaj harte dhe thashë vjedhemi shpeksaj edhe i kuptimit të fesë është që pasi që i kemi vendosur të gjitha ato që janë Kur'an dhe Sunet, krejt që ka është e fest, e këna vendosë mrena hartës tonë për të orientuar, hapi vijus është që të vendosim gjithë se në tashtë vendin e vetë. I këna grumbullu krejt që ka ka, apo i këna mledhë, e tashtë duhet të vendosim gjithë se në vendin e vetë. Duhet të dhjetë se që ka është, kjo është pjesë kryeqyteti, ta vendosim te kryeqyteti. Kjo pjesë është fshati, ta vendosim te fshati. Kjo pjesë është lumi, ta vendosim te lumi. Kjo pjesë është liçeni, ta vendosim te liçeni. Kto është filan ministria, ta vendosim ku ka çdo send ku ka vendin e vet. Nga se në qovë se nuk vendosë çdo send në vendin e vet, edhe pse kretë është përmbledh dhe të vjen njeri. Pse? Nga se ti do me arrit për shembull, ti do me shku në kryeqytet. Nësa kryeqyteti është vendosë të gvendi i fshatit. E fshatit i është dhënë një simbol i kryeqytetit. Ti e njëkë simbolin. Kër shkojsh, e shen një vend të vogël dhe të stëpizur. A që kjo ka kryeqytetja? Prandaj, hapi i dytë neve si muslimanë është ta dimë gjithë sen kërë ka vendin e vetë. Unë e përcik e si teori, pasën pjesën për mbyllëse të drejtimit tim para jush, do ta ilustrojmë me shembull konkret se çysh ki mundsi përmes së harte me deviju, a çysh ki mundsi përmes së harte me muzu. I po ti mojmë me njëre rregullat dhe kushtet. Thash kushti i kësaj harte është që të vendosë çdo send në vendin e vet. Andaj edhe ti si musliman, për ta kuptuar drejt fen, pasi që gjitha ti ke fut në hartën tënde, s'ke përjashtu asgjë nga feja, duhesh tash ta vendosësh çdo send në vendin e vet. Ku e ka vënë? Si mbas hartës, një. Ashtu sikur se ti zbrëm ty burimi, çfarë shëndet e vendos aty. Dhe kushti i tretë
që duhet ta kemi parasysh kur flasim për kuptimin e drejtë të Islamit është pasi që kemi mbledhur të gjitha ato që kemi burim. Këti kena mbledhur, nuk kena lënë asnjë proskë, asnjë guri nuk kena përjashtuar. Të gjitha kemi mbledhur. Pastaj çdo sene kemi vendosur në vendin e vet ku duhet. E dyta dhe e treta duhet çdo sen të përmendet me hartë sipas madhësisë që ka në burim. Çdo sen që përdoret hartë duhet të përmendet sipas madhësisë që është në burim. Në qofë shë në burim kemi të bëjmë me procë, në qofë shë në burim kemi të bëjmë me lëmë të vogën, atëherë duhet i tijë të përmendet në hartë, e ju të rritet për të jasë që duhet e në burim të jetë lëmë, ndërsa në hartën tonë të rëntimit të jetë oqean. Gabim është. Andaj, gjithë sa në përmendet, vendosin në vendin e vetë dhe si pas malsisë e vetë. Kjo është baza jo. Të gjithë muslimant duhet të ndërtojnë kuptimin e fesë e tyre, kuptimin e islamin, diskutimin për islamin, debatin edhe islamin, që përbohet ditë për ditë. Për qenë të debatet mirëfillta, produktive, pozitive, duhet të nisin nga këto tri baza, që të gjitha pastaj në fundfundit e formojnë një bazë që quhet kuptimi i drejtë i islamit. Të të trija të bashkuara e formoj pasta një bazë që quhet kuptimi i drejtë i islamit. Për shkak të mungesës e këtyre tri elementeve, ose element të parë, element të përjashtues, ose element të dytë, element i rregullimit, ose element të tretë, element i madhësisë së duhur, për shkak të mungesës së njërit këtyre të trijave, pastaj vijnë edhe komentet e çuditshme për fen nga ana muslimanëve. Sot dikush vjen thot, për shembull, feja është më u fal. Ai që s'fale s'ka fe. Kjo e ka një komend. Tjetër vjen thot, s'ka lidhje namazi. E rëndësishme është me pas zemrën e bardhë. Në qoftë se ki zemrën e pasën, ndaqë falë, ndaqë më su falë, ti musliman i miri. Edhe kjo është komend. Tjetër vjen thot, s'ka lidhje zemrë as namazi, as agjërimi. E rëndësishme është dikujt keq për s'me i bo. Unë si bëj keq për kunja dhe kjo është dëshmisën i musliman. Tjetër vjen me diçka tjetër. E tjetër me diçka tjetër. Ku është feja? Cili për tine e ka mirë? A është më rëndësi me konë zemre e pasër? A është më rëndësi me konë mos më godi kujtë keqë? A më rëndësi mos më falë? Cila është feja për tine? Na po tëna kuptim të drejtë e fesë. E marëm hartën? Na e vendosim hartën? Ta është për e marëm hartën dhe në këto thirit e ndryshme, po do në e më orientu. Dhe atje e shojmë. Në hartë, se harta është e nxin nga burimi i pastër, nga fjala e Zotit, nga fjala e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Atje në hartë gjim. Për shembull, ky po thotë se e rëndësishme është më u fal. Duhet mi fal 5 vakte. E shikoj çfarë pozite në hartë ka kjo. Edhe pas ka pozite merr pas besimit, don ku ka mëdha. Ai tetë thotë e rëndësishme mos më bëj dikujt keq. Mirë, e këshyrim në hartën tonë dhe kështu orientohëm jotë dhe kështu e dim saksish se filoni a ka po diçka e rëndësishme ose dikush sot me rëndësio që kjo e dhini po kjo është rëndësi për ma rëndësishme se kjo është kjo pse se harta është të më nekallëzë dhe kështu këna mundësi me regullu shumë probleme, shumë debate, shumë diskutime të panevojshme që sot prodhohen në mes të muslimanve se qka është rëndësi e qka nuk ka rëndësi. Gjukacion tje që ke harta jonë dhe për mesaj të rëzohim e ni. Tetëri vjen përshka këtë mungesës është një elementi, elementi i besimit të shëndosh. Dhe qëka e rënën këtë rëziqet e li atë në hartë i kitë përmenda këtë ato qëka i cika. Por ka harta që flasën e për rëziqet. Që duhet nëse i bjen kësaj të kalëzoni shenë që të ka muslim dhe të akurët për mi. Në po, të shkën të shenja e besimit edhe atyja ti kalëzon dhe rëziqet që këse s'ki kutës kanë muslim me të ra me ta prish besimin, me ta prish kjerën. Njerës fatkesish përshka të mungisë së kësaj harta, qëka bojnë? Ata që shkojnë të këtyrë me të ndryshme me lutë të vorën atje,
Ajo mërë mene se që ati ka qëtë hartë e islamit kur? Në qëfë se mërë hartë e islamit, që jo hartë nuk ka mundësi kur në kurës me qëtë e këtyrëve, e pa mundës mërë. Andaj ata përdur një hartë tjetër, e përdur një hartë tjetër që i mungan aja që ka të sekën në këdhe. Dhe rridhim ishtë këmë qëtë e këtyrëve, ose tjetër këmë qëtë ikon tjetër, që ndikon, por ju e të këtë zotë i mamuar. Gëse në qëfë se marë veprimin e saktuar dhe dëshurim pasaj të këthin në hartë, të këthin në hartë në tonë. A është këtë veprim islam, a nuk është islam, a është e madhe, a nuk është e madhe, do të shumë se Allah vë azogjet ka përmendur, se veprimet e tila, për shambull për thëmë, shkuarja të këvarezat, shkuarja të këtyrve, shklutja e vorëve të ndryshme, e kështë më rafë, është qështje shumë rëzikshme, prish, prishit madhe në fejë. Në qovë se me këtë hartë orientohemi, këna mundësi pasaj që dalim të sukseshëm. Për ndryshe, mungesa e kësaj do sillë pasaj defekte në praktikën e jetës e muslimanve dhe rëllimisht për kësaj pasaj edhe mos pajtime të shumë të animesin e tyre. Allahu Azza wa Jalla në momentin kërë i dërguari sallallahu alaihi wasallam e ka përmbyllur misionin e tij, i ka dhënë fund misionit të tij dhe ka kërkuar dëshmi nga Allahu i madhuar se e ka përfunduar misionin e tij, a dini me çfarë dëshmia Allahu i madhuar, Zoti që e kishte dërguar Muhammedin sallallahu alaihi wasallam kishte dëshmuar se ti e ke kryer misionin. Ai kishte kërkuar nga Zoti që dëshmon se i dhash fund, e çova deri në fund misionin tim. Allahu Azza wa Jalla kishte zgjedhur që ta konfirmon suksesin e misionit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, që ta konfirmon përmbylljen e shpalljeve dhe udhëzimeve hyjnore drejtuar njerëzimit. Allahu Azza wa Jalla kishte zgjedhur një ajet kuranor për ta konfirmuar tërë këtë, ajet që e kishin lakmuar të gjithë ata që kishin qenë para Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Kjo ajet është në surën Al-Maida, ajeti i tretë, ku Allahu Azza wa Jalla thot: "El-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan." Sot un "El-yawma akmaltu lakum dinakum." Sot un e plotsova fen tuaj. Fond, ju mjafton kë plotësim për të formu hartë për të uzuar. Të gjitha ato që ju duhen për të orientuar janë për mend. S'duhet më shtuaj. Wa atmamtu alaykum ni'mati. Dhe begatin time nga ana ime si Zot e plotsova ndaj jush si krijesa. Wa raditu lakum al-islam dinan, dhe jam i kënaqur që feja juaj të jetë islam. Prandaj na si musliman e kemi për obligim që ta kemi para vetes tonë një hartë të tillë. Pastaj, a kime shkuti ka kërë qyteti, a kime shkuti ka qyteti, a kalumi është qështje personale, me steje dhe me zotit tënë, por e rëndësishme është ti si musliman me kuptu, se qka është e rëndësishme për fejnë tënë, e qka nuk është, qka prish punë, e qka nuk prish punë, qka është e rëndësishme, këtë du të me di që musliman, s'paku. A falet dikush, a nuk falet, të ke fundit është problemi ti personal, me steje dhe me zotit vetë. Na nuk imponojmë as nuk dhunojmë as këtë drejtim. I po dëshira ime është që edhe ai që nuk falet të dinë se çka është u bë, mbas i harte, a është u lënë diçka të madhe apo diçka të vogël. Nëse këtë kupton, është arrit kuptimi i drejtë fesë. Pastaj praktika është fazë tjetër e tina me sillje me Zotin vet. Kjo është shumë e rëndësishme. Nëse unë e bëj një gjuna, e rëndësishme është ta di se ku bëj gjuna. Çikur të rëndësishme, a e lo pasaj nuk e lo problem tjetër. Mi po rreziku është kur bëjmë gjëra e mendojmë se duhet të bëjmë mirë. Çito rreziku ka shkuptime të fesë. Kur bëjmë diçka që nuk është e fesë, e mendojmë se po bëjmë diçka të mirë, shpresojmë tek Allahu se va, mundohemi. Edhe ata që shkojnë maleve të ndryshme, kanë e caktuar e Kosovës. Me ditë ecin kom, për skuqtin e tyre atje, ata mundohen. Pse e bënë ata këtë punë? Nga se me ndoj se kanë shpërlim. Unë e veç kam dëshirë që t'ja ullu këtë harë, e t'ju zemë,
qënë në hartë, e ja vdhin më lutë se vdhin, veç kaq, a ki më lutë i pasaj, a s'ki më lutë pasaj, ti përre mi jote është personal, për e jam e është me zërgu të se, për qëka ja vdhin më lutë,